Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokan Straku, ndër të tjera sot do të ndiqni. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zbritur sot në Gjirokastër ku ka prezantuar edhe kandidatët për deputet që garojnë në siglën e kësaj force politike në 25 prill. Basha ka zhvilluar disa takime duke i kërkuar votën e ndryshimit gjirokastritëve. Covid-i nuk ka kursyer as moshat pediatrike në Gjirokastër, shumë raste janë diagnostikuar gjatë vizitave të kryera në shërbimin pediatrik në spitalin Omer Nishani, ku kanë marrë dhe orientimin e duhur për trajtim. Ndërkohë, përsa përket virozave të stinës, situata në këtë shërbim është e qetë. Në Lukov të bashkisë i Marës, bizneset po përballen me vështirësi ekonomike pasi fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm si shkak i pandemisë së COVID-19. Administratorët thonë se shohin si mundësi këtë vit vetëm ardhjen e turistëve për të ndryshuar situata e tyre. Sektori i bujqësisë po merr vëmendjen e bashkisë Gjirokastër. Me fonde nga buxheti i saj, agjencia e bujqësisë ka kryer ndërhyrje në kanale kulluese dhe vaditse në zonat rurale. Sipas inxhinierit Spiro Diamanti, investimet do shtrihen edhe në disa fshatra të njësisë administrative CEPO. Ju njohim tani më gjerësisht. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zbritur sot në Gjirokastër ku ka prezantuar edhe kandidatët për deputet që garojnë në siglën e kësaj force politike më 25 prill. Basha ka zhvilluar disa takime duke i kërkuar votën e ndryshimit të gjirokastritëve. Gara e 25 prillit ka sjell sot në Gjirokastër krye demokratin Lulzim Basha. Nga lagja temp të 10 shtatori, Basha i shoqëruar dhe nga kandidatët për deputet të kësaj force politike i ka kërkuar votën e ndryshimit të gjirokastritëve. Me 25 prill çdo shqiptar e çdo shqiptar do të votojë për ndryshimin. Do të votojë për fëmijët e tij dhe të saj. Do të votojë për ekonominë, për punësimin, për Europën dhe Shqipërinë si gjithë Europën. Basha më pas ka bërë një vizit në shtëpinë e dizidentes Musine Kokalari. Me frymëzimin e Musine Kokalarit dhe me forcën e grave shqiptare. Se gratë e forta do thotë shoqëri e fortë, një grua e fortë shqiptare, një nënë e fortë shqiptare, një motër e fortë shqiptare do thotë familje e fortë, shoqëri e fortë, Shqipëri e fortë. Në takimet me bizneset e pazarit karakteristik, Basha ka premtuar zhvillimin e mëtejshëm të turizmit në qytetin e Gurt. Se supermarja e vogël e në veçantia artizanati që do ketë ndim të veçan, do ketë subvencione, jo thjesht lehtësime, në Gjirokastër të votojnë masivisht dhe ku do në Shqipëri të votojnë masivisht për ndryshimin me datë 25. Pa patur artizanatin në krah, këtë nuk mund të bëjmë. Qytete si Gjirokastra, si Berati, si Shkodra, si Korça, nuk mund mbjetojnë, në qofë se nuk mbjeton dhe nuk prosperon sektori juaj. Pra ndaj, për këtë arsye, do të keni jo thjesht ndim dhe lehtësime, por do të keni subvencione. Ma kupto dhe njëherë, jo për dashamirësi, ose në momentin që ndërpritet kjo tradit, sepse ti e ketë pa mundur të mbjetosh, apo e ketë pa mundur të gjenerosh mjaftueshëm të ardhura për të mbajtur hapur biznesin, apo e ketë pa mundur të përcjellësh mjeshtrinë, dëmtohet palca e turizmit artistik, që është një nga pjesët kryesore të turizmit kudo në Europë dhe është një nga gjërat më të rëndësishme të turizmit që ne do t'i ofrojmë turistëve europianë. Ju e dini, ata vinë këtu dhe mahniten nga punë dorë, të cilat ndoshta mund të ketë dekada, që vendet e tyre janë zhdukur, por ne do të mësojmë këtu gabimet dhe zhduhet vetëm përsëri. Që artizanati kudo në Shqipëri do të ketë mbështetje direkte financiare. Njësoj që do bëjmë për disa profesione tjere, për fermerët e për tjere, do të mbështesim me subvencione që e para punës të mos të mbas të radita, e dyta jeni dhe një shkollë që të përcilni brënda familjes apo brënda komunitetit, dhe e treta, pos ju luajt të mju, ne japëm një dërmë turizmit në Gjirokastër dhe në gjithë Shqipërinë. Ndërko, kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, duket se nuk ka zënë mend nga gjoba e marë për tubimi në Kavaj, ku i kushtoi 5 milion lek. A i përsëri, sot kam ledhur sërish shëdhjetra qytetar në fushat elektorale, kësa here në qytetin e Gjirokastrës. Si që shihet edhe në videon e postuar nga kreu i Partisë Demokratike, me gjithë se jemi në pandemi, shëndeti qytetarve duket se ka kaluar në plan të dytë, dhe kjo pamje për Bashën është një tregu
si një fryme mbështetëse për demokratët. Ministria e Shëndetësisë dhe Komiteti Ekspertëve ende nuk ka dalë me një akt normativ se si do të zhvillohen takimet elektorale. Aktualisht në fuqi është akti normativ për zhvillimin e takimeve jo më shumë se 10 persona. Vjoj me të tjera informacione. Covidi nuk ka kursyer as moshat pediatrike në Gjirokastër. Shumë raste janë diagnostikuar gjatë vizitave të kryera në shërbimin pediatrik në spitalin Omer Nishani, ku kanë marrë edhe orientimin e duhur për trajtim. Ndërkohë, për sa u përket virozave të stinës, situata në këtë shërbim është e qetë. Edhe pse periudha janar-mars si një ecë sezoni gripit stinor në Gjirokastër, nuk është shënuar asnjë rast e moshat pediatrike. Kjo konfirmohet nga shefi shërbimit të pediatrisë në spitalin rajonal Omer Nishani, Edmond Kotoni. Sipas tij, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, situata është më e qetë. Më së miri flasin shifrat e vizitave dhe shtrimeve në pavion, të cilat janë përgjysmuar. Sigurisht që për ndihmë të parë janë paraqitur edhe fëmijët, të cilët pas testit kanë rezultuar të infektuar me Covid, por ecuria e tyre shëndetësore ka qenë e mirë. Zakonisht paraqiten 10-20 fëmijë gjatë 24 orashit, kryesisht me temperaturë. Për diferencimin e rasteve me Covid, ne pyesim historinë familjare dhe në rast dyshime ne rekomandojmë tamponin qoftë të shpejtë qoftë vonuar, sepse vetëm ajo gjë që diferencon këtë situatë epidemiologjike është tamponi, sepse klinikisht virusat janë të shumë të ngjashme. Para se ne diferencojmë klinikën dhe diagnozën, i jemi kemi përkase të shiruar me këshillat përkase për mbajtjen e distancës, për njëjtë temperaturës. Rastet ndërlidhura nuk kemi pasur. Një rast kemi transferuar në Tiranë një fëmijë 13 vjeç me Covid pozitiv dhe me anamnezë familjare dhe nëna pozitive me pneumoni, ndërkohë ne ka ecur mirë sepse kemi marrë informacion që fëmia ka ecur mirë dhe tani është kthyer nga Tirana me terapi nga goja dhe ndiqet nga mjeku familjes. Po situata është e qetë. Shtrime ka shumë pak, më shumë janë shtrime ditore që marrin mjekimin për katës dhe shkojnë në shtëpi. Natyrisht kemi shtuar vetëm dy fëmijë, një fëmijë vogël pneumoni dhe një fëmijë diare akute, dhe po ndiqen dinamik. Në krahasim me muajt e kaluar, po ta bëj një bilanc, jemi 50% të vizitave më pak se vizitat e kaluara. Në këtë periudhë kemi pas 40 vizita në ditë, tani kemi 20. Dhe kjo distancimi i pakët dhe mos vajtja në shkopshe në përqendrimin e njerëzve ka ndikuar në mos shfaqjen e virusave stinore, siç kemi pas gripe më shumë. Gripe si vjet s'kemi pas asnjë rast. Në Lukov të bashkisë së Himarës, bizneset po përballen me vështirësi ekonomike pasi fuqia blerëse ka rëndjeshëm si shkaki i pandemisë. Administratorët thonë se shohin si mundësi këtë vit vetëm ardhjen e turistëve për të ndryshuar situatën. Në bashkinë e Himarës në fshatin Lukov, ata që janë përballur me vështirësi të mëdha ekonomike për shkak të pandemisë, janë administratorët e bizneseve. Edhe në Lukov, gjatë periudhës së pandemisë dhe muajve të verës, kur turistët nuk ishin të shumtë si një vit më parë, pati rënje të ndjeshme të fuqisë blerëse, si pasoj edhe në të ardhurat e bizneseve, rënje e cila vazhdon akoma. Sipas pronarëve të tyre, viti 2020 ishte tepër i vështirë, ndërka që ata shpresojnë dhe duan që të jenë optimist për 2021-in. Unë më kthej më shkoj këtu. Më kthej. Unë qëmë në orën 5, edhe kur të mbyllë. Në orën 8, unë e mbyllë se është ligjë të ashe, e mbyllë në 8. Ditë e tjera, unë e kam mbyllur dhe në orën 2 të metë. Kjo është e përdisur. Kanë biznesët e vogla këtu? Të shimë do rrëqë që ta preqë. Kur së di? Ja të ashe ti që i përshikon. Masë e pe, dhe është një kafe dhe një biskrem. Karën fuqia blirë se përshkak të pandemisë? Karën shumë. Jo të kumë, pa është të këtë gjithë. Kjo në vjetë kudo. Kjo është vetë nga punë që mba një familje? Kjo. Dhe po kjo për të pjetu, kjo është një mërë të qopës time. Dhe unë e mi valit, marë 108.000 lek, kur paguaj 123.000 lek, vetëm i lachet e nja. Personalisht. Që kam me reduksion i lachet të mi e shteti, paguaj dhe 127.000. Vjetë që më ndryshë, kështë si jetë është dobe. Dobe. Në vetë koha, në vetë smundja që karen, edhe shumë e dobet.
Ka patur pra ndikim pandemia te kju? Po, po. Ka patur shumë ndikim. Ka rënë fuqia vlerëse? Ka rënë, e. Ka rënë gati 25%. Po. Ky është i vetmi biznes që mbani familjet? Po, ky është. Ky është vetëm. Kam këtë marketin dhe edhe kafen lart. Edhe një kafen e lart. Është vështirë, shumë vështirë. Shumë vështirë. Në bashkinë e Imarës gjatë vitit 2020 pati mbyllje të një numri të konsiderueshëm biznesesh për shkak të pandemisë kryesisht në zonat rurale, ndërkaq nuk munguan edhe ata që morën guximin për të hapur një biznes të vogël. Edhe në këtë zonë bashkia u ka ardhur në ndihmë këtyre të fundit për të dalë nga situata e vështirë. Sektori i bujqësisë po merr vëmendjen e bashkisë Gjirokastër. Me fonde nga buxheti i saj, Agjencia e Bujqësisë ka kryer ndërhyrjen në kanalet kulluese dhe vaditse në disa zona rurale. Sipas inxhinierit Spiro Diamanti, investimet do të shtrihen edhe në disa fshatra të njësisë administrative CEPO. Drejtoria e buqësis pranë bashkisë Gjirokastër ka ndërhyrë gjatë sezonit të dimrit për shkak dhe të situatës e emergjencave në të gjitha kanalet kulluese dhe vaditse në zonat rurale të përfshira për gjatë territorit të kësaj bashkie. Inxhinieri pranë kësaj drejtorie Spiro Diamanti, gjatë prononcimit të dhënë për RTSH Gjirokastra, është prehur për periudhën e verës, pritet që strukturat e drejtorisë së buqësisë të ndërhyjnë në 11 kilometra të akseve të këtyre kanaleve për faktin se përkon me periudhën e vaditjeve. Kemi ndërhyrë për pastrimet gjitha pritave malore dhe shtrateve të prejve, të cilat për arsye të akumulimit të materialit inert dhe të grumbullimit të vërshimit të ujit, krijojnë zakonisht në disa pika në teritorin e bashkis, krijojnë probleme me përmbytjet, por edhe me gryrjet që ato shkaktojnë. Më shumë problematika ka pasur aksi i rrugës së Zhulatit, i cili është prishur 2 ose 3 herë gjatë periudës së dimrit për arsye të vërshimit dhe të gryrjeve që ka shkaktuar lumi, po shumë probleme ka patur edhe në njësinë administrative të CEPO-s. Gjatë periudës në vijim, dhe afër muajit qershor, ne do ndryjmë në të gjithë pjesën e mbetur të pastrimit të kanaleve kulluese. Për të përballuar me sukses sezonin e vaditjes për verën e këtij viti, është planifikuar që të rehabilitohen dhe të pastrohen rreth 11 kilometra kanale vaditse të para, si që quajmë në dhe të dyta. Ndërko, Diamanti është prehur se janë në fazën e filimit të punimeve, të cila do të nisin së shpejti kanalet në fshatrat Valare, Zhulat dhe kanali që punë Zenela i Kodër. Janë parashikuar për të vit të kryen ndërhyrje investime në 3 akse të kanaleve vaditse, të cilat janë përkatësisht kanali vaditës Kodër Zenela e Çepun, kanali vaditës i Valares dhe kanali vaditës i fshatit Zhulat. Banorët e lagjes së 15 shtatori në qytetin e Tepelenës kanë ngritur shqetësimin e mungesës së infrastrukturës. Bëhet fjalë për një pjesë rruge të brendshme, por jo më shumë se 600 metra, e cila si pasojë e amortizimit vështirëson lëvizjen e mjeteve dhe këmbësorve. Banorët e lagjes 15 shtatori në qytetin e Tepelenës kanë ngritur shqetësimin e mungesës së infrastrukturës. Bëhet fjalë për një pjesë rruge të brendshme prej jo më shumë se 600 metra, e cila është e pashtruar dhe si pasojë amortizimit ndër vite, është dëmtuar duke krijuar gropa dhe çarje të cilat vështirësojnë qarkullimin e mjetave e më tej të këmbësorve. Këta të fundit shprehen se vlerësojnë investimet në këtë qytet, duke kërkuar që institucionet kompetente të ndërhyjnë sa më parë edhe në këtë aks. Është shumë shqetësim sepse ne na kalojnë fëmijët, shkojnë për në shkollë, shkojnë kudo, neve kemi edhe arsye shëndetësore brenda në shtëpi dhe duam që këtë rrugë ta rregullojmë që dhe neve të jemi tamam si gjithë qytetarët e tjerë. Po deshit vini dorë dhe bashkiaku ka bërë gjithë tonë mrekullira e zdo gjë. Po deshit të bëjt dhe këtu për... Vetëm pak metra më tutje shikoj që është rruga që është e regulluar, pra bëhet fjalë për kaq pjesë. Po, deri atje kemi regulluar se lidhet me qytetin poshtë dhe me spitalin, kurse këte i larti ka mbetur kjo rruga jonë. Nuk është në një kushet dima se juve u duket pak ose kështu, po ne na duket edhe shumë se kemi dhe fëmijët ve në shkollë. Duhet rregull. Edhe është gjuna se bëm gjithon rregullira në qytetin e Tepelenës, duhet të bëjmë edhe një rrugë të vogël këtu. Tash qetësimi i madh.
sidomos një ambulancë, një gjë, një diçka që jemi kështu. Ashtu shqetësime kemi për çdo gjë. Në ditët me shi? Po, në ditët me shi. Ja, si për hera balt këto. Jep. Po, kalojnë makinat. Është rregulluar ndonjëherë? Jo. Asnjëherë. Në ditët me shi është më shqetësuese? Po. Vjen komplet uji komplet i këngëshu poshtë. Janë rreth 8 pallate dhe banesa private të cilat në këtë zonë kërkojnë rehabilitimin e rrugës, si dhe zbatimin e projekteve urbana. Muzeumet janë në një pjesë e rëndësishme ofertës turistike të Tepelenës, kryesisht për të huajt. Por për shkak të pandemisë së COVID-19, ata po vuajnë mungesën e vizitorëve, ndaj kërkojnë strategji mbështetëse. Muzeti janë një pjesë rëndësishme ofertës turistike të Tepelenës, kryesisht për të huajt. Por për shkak të pandemisë së COVID-19, ata po vuajnë mungesën e vizitorëve, ndaj kërkohet edhe një strategji mbështetëse. Edhe pse pranvera e këtij viti ka trokitur tashmë ndryshe nga vitet më parshme, sërish mungojnë turistët. Klejde Gaba, përgjegjëse Muzeut të Tepelenës, bën me dije se për shkak të situatës së rënduar të koronavirusit, janë evituar edhe dhjetra aktiviteta, të cilat gjelëronin këtë institucion historik. Në fakt që me fillimin e pandemis pati një vështirësi në punën tonë në muze, duke qenë se numrin vizitorve është ulur ndjeshëm. Kryesisht këto dy muajt e fundit është edhe më e vështirë situata dhe më e bllokuar puna jonë. Numri i aktiviteteve që kemi zhvilluar për të mos të një ullët ka qenë edhe në mungesë fare. Aktualisht në këtë muze vizitorët janë të pakt për të mos të një ekzistant. Ndërsa të vetmit frekuentues të rregullt mbeten studiuesit, botues apo edhe familjar që kërkojnë plotësimin e dokumentacioneve historike. Ato që ne kemi pasur më shumë ka qenë vizitor për shfrytëzim arkivit, më thënë kërkimi i materialeve të cilat janë të interesuar personat të ndryshëm, kryesisht më thënë kemi punuar në këtë pjesë, sesa në vizita dhe aktivitete në ambjentet e muzeut. Çfarë interesojnë konkretisht? Kryesisht janë në biografi apo në personat familjarëve të tyre, për të ditur të më thënë partizan apo në historinë të më thënë të familjarëve të tyre, ose dhe botues dhe studiues të monografive të cilat mund të gjejnë materialet të ndryshme historike përsa i përket Tepelenës, historisë Tepelenës. Nga në tjetër vizitorët në pritje të sezonit turistike dhe në qytetin e Tepelenës vijojnë të mungojnë në këtë fillim viti. Ashtu edhe në atraksionin më të vizituar si që është Kalaja e Lipashës, më të frekuentuara që prej fillim vitit mbeten zonat rurale, turizmi malor dhe frekuentimi bujtinave të qelurarishtas për zhvillimin e turizmit. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi duke juruar shikim të këndshëm të programeve në vijim.